ditën e mirë. Mos menoni se keni tu sa e tisin. Rënofshin prallimet dhe dore, rënof popli Kosovës, rënof bashkimi kumëtor me Prishtinë, me dvesh Bujanovës, o hërdi për shtru krejt. Sahit! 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 Sabile? Mos koj, mosëm koj, po të thëmë, mosëm koj. Kryt nalë, trenore, a jeni mirë? Mirë jemi. A jeni gjozë në shahat? Kretë mirë. Qa ka tre? Qa ka me pas kur ti nuk je Sahit? Qa shtu kon kismet më smukon? Qa shkall juve më bërgë? Në me thonë, mirë. A të kalmu në ue? Pak. A qëtë në karik elektrike? Fohëtit nuk pat rrymë reduktime, trime, dy se fëllohi kënë të marrasë. Kë e ki plisë reqyqe? Se kam se qa ditë mërdarë më kanë gjuhë i gazetësia cënë krye. Kaup si gjoja më shtetë në tokë. Që kë e ki e plisë në ri, o Sahit plisë. Mirë se dole o Sahit plisë. Mirë se gjeta krytë nëndë? Ho. Krenore? Prej unë në poqë o Sahit. Rënofsh o flamuri kombe ton, rënof bashkimi komtar. Rënof! Nderime dhejot? Nderime? Qitë ma shpin? Sahit, qire kam dhe që këllohë për ti, kap e pak se t'kalo shëqeri. Pak e honga se t'kalo me pritë i sabohet, për hangre pak qire. Qa kjo? Që këllohë? E Zvicrës! A t'kum thomës me hongër prodhi me t'huja, për shka kesh mburgëne? Ku sa e zëtë mbrojt? Për shka kesh mbërk si gjoja une? Ti e kom për prëdhimi, mi mbrojt prëdhimet dhe ndërë. Se pëhën qëkollot huj? Arrëva, më pat. Uj, sajt. Bire këto, bire. Es për para. Për shkëm. Gjahje. Haru me blje zejten, bitën me smetra ashtë për daqit. O, drejë ashtë, hamë, pa gjithë qurje. Ani, vesh me blje një shishë në zejten? Blje edhe dhe kësë, hajë. Qa me blje? Dhe kësë. Ani, a me blje dhe? Ne ju kërë. Më pëshë, jetë. O, këfë mirë shpija jeme. Nderime dheot? Nderime! Nderime? Nderime. Sa herë të më thonë kur të ngëj hymnën e flamurit, asë miza mësë më një. Do një bre sajtë se kesh me blinë shqy. Qysh më nësh para flamurit këmëtorë kështë më sjenë në këtë njërë? O kry sajtë! Asë të vjallë gadi të? Mojtë asë këu? Me o pak këu? Gadi të? Se shenë? A, edhe ke posë këtë zinë e gori. Unë me Sabilën. Unë me Sahitin. Vesh 2 dakika, të kërkoj falje në mënyrë komtare, të kërkoj falje për hatër të familjes të unë, se gabimi është konë i unë. Pa. Ska lidhje, Sahit, e blenë i mi tjetër në mrego. Jo, vëllohi, 5 pare s'bja për mi. Jo, për mi s'jem gësht heq, po njëri e konë i troftyr, edhe i tro respekt, edhe po këritet, se faj është edhe i unë, po ma shumë është i kësaj është ma shumë, se kjo ta fliq, edhe ta prish krejt, se
Kërkoj falje, po thëmë, se unë nuk e kom dit e kom pos një keshkupte mes divorcit si ndamje edhe divorcit si smundje. Kër e mora veshët ka i gruja, Allah i balkeshme. Shëm ka i gruja? Jena dasajt, pacisht jena dasi njerës, apo ta nuk po du, apo munisht nuk po muaj, apo më dënë s'po du, asë në ty asë ti mu ditën e mirë. Ohi, ohe, kom dit, po paske bo fërët burni, që e paske hek me shpis, se po t'kallëzën drejt sajt plisi. Kallëzaj? Val e për gazi shkon, val e pa moral që me shkon. Qërë? Poj po asha zotin, e kom po une 1 milion herë të indru në gjyrat e taksit. Pej një taksi, kërk cajken tjetrin, kërk në tjetrin. Po s'kom dosh me të thonë. Pishja. Besa kom pos edhe provokimet leta edhe trona. Qërë? 2-3 herë mirë dita. Aj njerë e qërë, njerë e thët mirë dita. Ska në bëjt 2-3 herë mirë dita. Ha, shi qërë, bëjt ke provokime direkte. Besëm s'ki rënë, se unë e vresha. Po, adin njerë e thë ishe, mas jam kademi, kosh buri i mirë, vallohi, thash, adin kosh i jaj mirë, ta thët nërzy. Se, unë nuk e lo pa trahatuar, në kovë gjollë që kësaj pizze, pa ta gjithë një nuk e lo. Në përsa e se kompone dhe kur flenshim që të ke shkel, ma u trem ke. Ha, pas ke vrejt, a ke bo, a që të ke shpejt? Shpejt, u pasha zëhët në takse kalon e pasoja. Po dhe po. Se nga mirë që pa thëmë, që ku e ki Sabinin, për që ka të ki nevoj? Mos ga bo asë më mbet, që ku e ki e thirë këto, me lo, me shpërlo, me hongër, me pi, me që ka të ki nevoj? Që ku e ki Sabinin, 5 pore më sjep, se rëzish pa thëmë. Allah, Allah, qësh jam të shërti. Mirja mund, taka. Ja, taka në gojnë, ting, që Allah, e takon ma t'i rotë. Edhe nga që pëtëm, që e pastu se që e kokë, dhe zdëmi jam shi, qësh jam shi, në parkirë, një avez dhe shi. Pashive, aja lidhe me kryu nuk ka pas. Po, ta ho, lakironje t'u hirë mërë. Të drejtë që të hëngët. Po plos. Pe përbija stokin të hëngët të drejtë që të hëngët. Pe asë më detë në bërgë, në për beton, e s'kom bërgë kështu si ti. Thute që ka punu me kacit të nditën. Ue, plosët. Aha, të hëngë drejtë. Plosët. A je mirë. Përsa? Ah, jetën e nonës. Po jetë e poshtë rishkon. Jetë për gazepi me cunga. Marja zëtit se gjyna me metë burin ditë zëtit pa gruë. A ka ma kja metë, mas me posë kush mi aqit një qaja diqka. Po i pasha zëtin për të marak jo në bosë, ja ka më bërshem akademikut. Se pa ja gjetë një gruë kur nuk e lo. Veç në dekësha. Se bërë që ja ka ma ti shpirti. Sabile? Sabile? Që dë saat lama, me kam përfolje të? Me musa e të përfolje? Që s'pe këtë përgjegjim? Po, me këtu të nguja, përfolje? Të nguja ma u me temë, të... Të bosi që qurë. Po, që ka thajtë me të shka më batë? Që është atash? Me Hatijgjën mi a gjithë akademikut. Akademikut? Hatijgja dhe është zëve dhe i ka komë të mira dhe është ake po bing. Pa edhe që Hatijgja që dy vjetë u martuë. Kur bre u martuë? U martuë, ku në lojme u pa të martuë me një ministër. Të presë që unë të atoj ministër. Jo, Hatijgja ka hecë. Po Allah, hem shkej mejnë edhe Hatijgja, po... E mirë, kur. E fort, o kur. U, atë kanë amën a mjashit akademikut? Kanë mjashit? Atë mirati. Kam? Miradin. Qfar, miradi edhe e raspia se si se arsën të ola njësa jashtë. Rive shkujt arsajtë, pëse për më bënë në vazë. Më s'pelë të kërë. U vejgjon të emna që shtë të farë grosh që s'bojnë heqë, ato me traktare kësha ngri. Pa edhe am ka të miko së për të përgruhe, ke po me të mija. A është asë është që shekon ti para luftës. Jekon të talet traumatizume.
A i që tash është i traumatizum, a i kone vaj për gruë. E që është të rapathon të këture, traumatizum i mimi, no. Traumatik o filis të stopin, po hajti se s'merë vesh në dzene veshën që të qura e dreqit. A i dhe pjaj por zëtën, a në katemi. Ku me pjaj të abohat, abohat sa bëna herë. A në katemi këtë e ke po me, si si me kone i tranu, me që me mi. Bo, më shilegojnë. Me mi, me më shilegojnë pjaj. E di unë e njesër sa ba që në bo. A i pjaj edhe te, natën e mirë, më sërpaj. Natën e mirë, më shilegojnë. Më shile te. Më shile. Mirë se erdhe në Kosovë, o Anabel. Sabine! Falë sa jetë! Përdo këtë dresh që të hongë se erdhen. Ko është erdhen? Qysh ko është erdhen? Erdhen në Aron Shkijet. Pa dhe ua? Vë vëllohi me sapet ko ka shku me e njës lufta për zdyti. A po dhe krizit lufta? Qysh krizit e ape me sapet e arpi akademiku e se shumë kërziti. A ke bume? Po çfarë ke bumë më shumë se bumë ke? Na janë ushtrimet e këpërit. Po çfarë këpërit drejtë kryta hong? Po çfarë këpërit për naron shkiet? Çka më bë? Çush këbe ma kalloshin. Çe dramati me ta bumë? Kalloshin tetshën katër bumë, një leman xhepsetrës për çdo rast edhe bimani gotui me në sheqer çush vet. O kri edhe ta kipa kish për ti. Es vet. Ha, ko ka shkruar kës me zotit me te koll sherin krejt. Leta din Kosova kush e sahet plisi. Kur nuk i me gjetë atë që po kërkon, deri sa ti mbledhësh të gjitha elementet që po të mungojnë. Që ka po mungon? Dy vo, sore, laraske. Ku? Te livadhi avdushit, në pakashtic, në qosht-qoshit të plepi i 13. Tjedër? Mushknit pulës me bronhitis. Edhe t'i qka tjetër, kryesoria. Por atë, duhet t'a gjesh vetë. Vetë! Hej! Hej! Zilja. Nga, me po vakia me deka në sen. I kom një 200 euro bërë qëtër qëtëore. Te avdija? Te avdija, shko shkimi. U ma shpinën, dy karikatorë, në 30 copa i ki, reshja. Gaf të jam! Ku? Qka u bove? U ku? Pa qka je bo kështu e qyqe? Mraveja qka je bo, qka u bo me juve? Pa qysh më rejethe në eshtine? Pa dini më rësa është dora? Dhe gjys, i natës është. A është një pleni? Pa dhe gjys ko ka bo? Është një pleni? Ku në unë dhe gjysë? Po, nani që të kamerë, adjem. Nani kamerën, heqe këtë vartonin në shumë e drita se balke mo. Një 5 minuta të zgatë. Heq, asti minut ma shumë se tani mësion në keqë. Natën e mirë, po. Balin e shumë. Nani dritat, natën e mirë. Në mëra. Kuesë.